E jani me mua sot sepse ajo që po ndodh në zemër të Tiranës është një ngjarje historike që s'mund të kaloj pa u dokumentuar nga një sy ndryshe. Për herë të parë, Tirana jonë e vogël pret një samit të përmasave të mëdha dhe unë vendosa të jem këtu për t'ju treguar nga afër. Shiu nuk ishte në plan, por më besoni, ato dukeshin si një pjesë e një skene që s'mund të përsëritet. Ka nga ata që thonë se këto janë vetëm formalitete politike, por në të vërtetë është një moment kur Shqipëria vihet në qendër të hartës europiane. Isha aty kur liderit europian kalonin në tapetin e kuq. Pritja zgjati më shumë se 2 orë, por ishte një pritje që ja vlente çdo sekond. Anglezët e sollën, jo. E sollën anglezët, i theli. Kryeministri si gjithmonë me stilin e tij të veçantë i priste politikanët një nga një, me batutat gati. Kur erdhi kryeministri britanis Keir Starmer, Rama e priti me një shaka për shiun, duke ja lënë fajin anglezëve për motin. Momenti kur erdhi presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ishte ndryshe. Ndjesia në ajër ndryshoi, sikur të gjithë ndjenim që ajo është e jona. Ndërkohë, kur në tapetin e kuq u shfaq Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë, ndodhi një tension i padukshëm, por i prekshëm për këto që ishte aty. Një tjetër moment i papritur ishte reagimi i Giorgia Melonit, kryeministre e Italisë, që u zua e papërgatitur nga mënyra spontane e Ramës për ta përshëndetur. He only does it to be tall as me. Only for you, especially for you. Një ndër më të veçantët ishte Zelenski, presidenti i Ukrainës, i cili si gjithmonë mban veshur uniformën e tij ushtarake, por sot me ngjyrë të zezë. I qetë, i vendosur dhe gjithmonë me sy të lodhur, prania e tij sjell një ndjenjë serioziteti dhe sakrifice, që rrallëherë përjetohet kaq afër. Në tapetin e kuq kaloi dhe presidenti i Turqisë, Erdogan, dhe prania e tij është shumë e rëndësishme për të gjithë rajonin. Të jesh këtu dhe ta përjetosh këtë ditë nga afër është krejt tjetër ndjesi nga ajo që shohim në televizor. Pas monumentit të Skënderbeut është ngritur shtëpia e Europës, një kompleks i ri enkas për këtë samit, një ambient modern që reflekton fytyrën e re të Tiranës. Pjesa ballore e kësaj hapësire është zbukuruar me vizatime të fëmijëve shqiptar, që kanë imagjinuar se si do të jetë Europa e së ardhmes.